Mbrëma shikues të Radio Televizionit të Kosovës, po takohemi edhe në një edicion të ri të emisionit Porta. Sot do të flasim për sigurinë në shkolla, duke nisur nga transporti vajtje-ardhje deri në shkollë, në objektet brenda shkollës si dhe jashtë rrethojave të shkollës. Për këtë temë kam kënaqësinë që në studio ta kem zonjën Edi Gaxha Puka, njohës arsimet, mbrëma mirëserdhët. Major Ramadan Ameti nga Policia e Kosovës, mbrëma dhe mirëserdhët, si dhe Lulzim Fushë Shtica, drejtori sigurisë dhe emergjencave në komunën e Prishtinës. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Para se ta nisim bisedën në studio, dua ta ndjekim bashkë një histori të përgatitur në shkollën mesme të Ulët Emin Duraku, ku kemi tentuar me nxënësit, me arsimtarët si dhe prindërit, të ndjekim nga afër shqetësimet e tyre që të dim bashkë ta gjejmë një zgjidhje për sigurinë sa më të mirë. Ndjekim historinë dhe kthehemi sërish në studio. Kjo është shkolla fillore e mesme Ulët Emin Duraku në Prishtinë. Shumica e nxënësve në shkollë vijnë të shoqëruar nga prindërit ose kujdesarët e tyre, anëse cilësohen si mjaftueshëm të rritur për ta bërë rrugën vetë deri në shkollë dhe anasjelltas. Sadia Nuhiu e ka djalin në klasën e 6, të cilin çdo ditë e dërgon dhe e merr pas mësimit. Unë si prind nuk jam shumë e sigurt me lanë fëmin të e me ardhë vetë. As me ardhë edhe kur të vjen mëngjes e bi vetë, edhe kur të kthehet e marrë vetë fëmin të e. Edhe plus është çantat janë shumë garkesa. Edhe s'pon pëlqen të hyrja shkollës, rruga që janë bizneset, nashta nuk janë probleme edhe krejt bizneset, veç fëmija kur të shonë prej shkolle ose kur të fillon mësimi, është të merë atë është. Bojnë krejtë fëmija bashkë edhe po lindin aty konflikte, po bojnë probleme fëmija. Një ditë unë i kam do fëmin vetë aty që kam bo problemin. Që kjo shqetësimi e maj modi. Edhe Shpresa Berisha thot se duhet të shtohet siguria jashtë ambienteve të shkollës në mënyrë që prindërit të ndihen të qetë. Brenda shkollës është bukur shumë ka siguri, po jashtë shkollës ka edhe probleme. Për shembull, këtë pjesën këtu, ka probleme trafikun, jo është stacioni autobusave, shpesh herbot gushve madhe dhe kanë mundësi që fëmijët edhe mund ngusë në dërmjet veti, mund shty, edhe krejtë këto janë probleme. E dyta shpesh herdhe në këtë pjesën këtu rrinë edhe problema, që ndështë au shmirë për policinë që aty mund s'jel pak ma shpesh, ndërsa saj për këtë shkollës deri tash s'kom vrej diçka që i ka nëjtë e lashe, siguria është një vej. E kjo shkollë për të rritur sigurinë e fëmijëve ka angazhuar një kujdestar të ditës që të shoqërojë fëmijët deri tek transporti. Po është një fenomen tjetër shqetësues që po na përcjell që disa vite, do të thonë në momentin që dalin jashtë rrethojave të shkollës, e shohim që është një pasiguri tek fëmijët nga veturat, nga personat ndryshëm sepse e dim se është edhe stacioni autobusa këtu afër, edhe ka dyndje të mëdha njerëzve, ma ndaj ka edhe grup mosha dhe gjeneratat ndryshme ku atakohen ato, kështu që është pak shqetësuese, prind detyrohen me armë i marë atje të rruga, na deri të rruga veç kujdestarët e ditës i përcjellim deri atje. Shkolla fillore mesme Ulët, ndër të rrallat, ka stacionin autobusve urban të kryeqytetit në hyrje të saj, gjë që po e pengon qarkullimin ditor të fëmijëve. Drejtori i shkollës Visar Osmani liston disa shqetësime që po e pengojnë sigurinë e fëmijëve. Shqetësuese ne kemi ka vite që problem numër ne kemi qasjen e fëmijëve në abort të shkollës. Kjo si duket ka sfidu edhe organet komunale, sepse është viti tretë që si drejtor kam bo qindra kërkesa, kam bo qindra apelje, kam prum media, kam bloku rrugë. Thjeshtë nuk ende, do më thonë, nuk është marrë diçka serioze me liru qasjen e fëmijëve, me hyrën e objekt, arsimtarëve, të prindve, që e kanë të pamundur, sidomos në mëngjes, kur të sjellin në shkollë. Sigurisht ju e keni pa edhe përmes pamjes, përmes gjirimeve, është gjendja alarmante. Është vetëm një shkollë në Republikë, mujë me thonë, që stacioni autobusave kanë hyrje shkollës. Që i bjen, autobusa për podujeve dhe për trafiku të urban ka qëta 5 minuta dhe nëse e kthejnë në matematikë, gjithmonë është hyrë e në zonën. Pasojat janë të mërshme, kemi problem me furnizim, kemi problem me qasje stafit me vetura, kemi problem nëse ka nuk kemi pas rast ambulanta ku ka arme morë në zëndës të lëndumë, s'ka mujtë me hyrë,
dhe tash kemi thmime në vajat veçanta, do më thonë në bazat ditore, ata thmime ditore nuk mujnë me hy me autobus në veçanta, që pagun komunat përshinës nuk mujnë me hy me renda për shak të blokimit të rrugëve. Unë përdu para kamerave, me ilustru një pamje, shifni është ora 7:20 më gjez, kjo është vetura që i barë dy nxënës me karotë, si e nxënës shkollës tonë, dhe jemi detyru, unë personalisht me dy punëtor teknik, me çadër, kap qenë durashi, me dojë thmin në të paljovishëm, me i siel prej gjysës rrugës në bërë shkollës, sepse nuk kanë mujtë hynë në bërë për shkak blokimit rrugës. Vjen policia, shqipë të një gjopë, këthajet dhe veturjet prapa ty. Kjo është njëra prej, unë kam 100 rapate. Shefe, kjo është kamioni që furnizon institucioni me naftë, me gjona baza ditore që ka nevojë shkolla, dhe këtu shifët që dhe më thonë nuk mundet asnjëherë spaku pa prit një orë deri të futet mrena. Siguria në shkolla mbetet ende një shqetësim për stafin arsimor, por edhe për prindrit. Komuna e Prishtinës ka artuar planin për vitin 2023-2026 me disa pika për të cilat do të flasim me të ftuarit në studio. Jemi kthyer në studio për të vazhduar bisedën me të ftuarit tanë. Atëherë zonja Puka, po e nisim me ju. Ku qëndron niveli arsimit në përgjithësi në shkollat tona? Unë mendoj që niveli arsimit në shkollat tona varon prej vendit në vend. Për shembull, nëse e marrim këtë video që po më herët, kjo është një problem në një shkollë të caktuar. Nuk do të thotë që është problem në gjitha shkollat e vendit tonë. Problemet me infrastrukturë, sidomos janë shkollat që gjenden në brenda në qytet dhe nuk kanë hapësirë si që pomë, për hyrje, nuk kanë hapësirë për parkingje, e kështu me radhë. Ka problemet theksuara në fushat të ndryshme. Probleme nga anë e mësimdhënjes, probleme infrastrukturore që i pa më parë, probleme që na paraqiten rrezikshmërisë në rrugë, kështu me radhë, po mbi të gjitha ne të gjithë bashkë po punojmë që të bëjmë një arsim më të mirë. Dhe mendoj që i gjithë personeli shkollave, që prej drejtorëve deri te punëtor teknik, jemi të mobilizuar që të bëjmë një shkollë sigurt dhe një shkollë më të mirë për fëmijët. E poam në kronik, drejtori shkollës listoi disa probleme dhe jo sa po i that, por cilat raste, cilat probleme janë ato që duhet të intervenohet më njëherë si pas jush? Po mendoj që se cila shkolli ka specifikat e veta dhe nuk do të thot që të se cila shkollë duhet të intervenoj në problemin e njëjtë. Për shembull, të shkolla e Mindoraku ishte qasja, hyrja, dalja, ashtu fëmijët me nevojat veçanta që nuk kanë pjerina kështu me radhë. Të shkolla tjera ka problematika tjera, kështu që se cila shkollë ka ato specifikat e veta në cilat duhet të veprohet. Zotri Pushtica, në kronike pam që drejtori shkollës e Minduraku potencoj disa herë që ka dërguar ankes në komunën e Prishtinët për shkak të stacionit urban dhe ndërurban që ka në hyrje të shkollës, gjë që e pam edhe vetë që po vështirëson qarkullimin e nxënësve dhe jo vetëm. Sa është në dijen një komuna dhe cila është zgjidhja që do ta bëni? Fillimisht më lejo që të ndërlidhem me kolegën sa i përket sigurisë përgjithshme në shkolla. Dhe do të kthejmë me lejen juaj edhe të diskutoj specifikën sa i përket shkollës të Florat e Mesme të Ulët e Mindoraku. Së pari, ne vitin e kaluar kemi bërë një vlerësim të rrezikshmërisë dhe të sigurisë në të gjitha shkollat e qytetit, duke përfshirë normal edhe fshatrat. Kur flas për qytetin, normal është edhe aspekti i shkollave që gjenden në fshatrat e qytetit. Dhe në bazë të këtij vlerësimi që është bërë, do të thënë kemi vlerësimin e rrezikshmërisë brenda dhe jashtë shkollave, duke përfshirë edhe infrastrukturën, duke përfshirë edhe kushtet e punës dhe hapësirat që gjenden përreth institucioneve shkollore dhe parashkollore të qytetit. Sa i përket shkollës e Mindorokut, në këtë aspekt, vendimi vetëm se është marrë që të largohet stacioni nga aty, dhe ajo një trak e rrugës që është, vetëm se janë vunë shenjat që do të jetë parking për qytetarët, parking dhe Prishtina parking do të menaxhoj. Jemi në fazën përfundimtare që kjo
kjo të funksionalizohet, shenjat janë vënë, janë policia e Kosovës, stacioni i veri për kërcesë është njoftuar dhe jemi në fazën përfundimtare që stacioni të largohen nga aty. Duhet keni parasysh se shkolla Mendorok është një ndër shkollat më të vjetra në kryeqytetin. Unë jetoj në atë lozë dhe kam qenë edhe nxënëse së shkolle dhe hyrja dhe dalja së shkolle, në atë hyrje dhe dalje ka dhe shtëpi private, qytetarë që jetojnë dhe që qarkullojnë dhe kanë ato mjetet e tyre, që duhet atë kuptojmë edhe këtë brengë të qytetarëve që e kanë të drejtën e lëvizjes hyrjes daljes në atë hapësirë. Mirë po shkolla Mendorok kanë ndryshuar shumë. Për të mirë, është përmirësuar jashtëzakonisht shumë, jo vetëm shkolla Mendorok, por edhe shkolla tjera. Problemet që e godisin, jo vetëm shkolla Mendorok, por shkollat në përgjithësi, mund t'i kategorizojmë në disa probleme, prapë të ndërlidhme ato se çdo shkollë, jo vetëm çdo shkollë, por çdo lagje kryeqytetit i ka specifikat, për shkak të spore infrastrukturës, por edhe kompozicionit të qytetarve dhe banorve që jetojnë në një hapësirë të caktuar në kryeqytet. Pra, çdo gjë ndryshon dhe varet se cila lagje është, cila hapësirë është, grup mosha, tash kemi filluar edhe me këtë konceptin e lidhjes shkollave, mësimit gjithditor, pra, duhet në mënyrë të detajuar të shikohet kjo problematik dhe të qasim problematike në mënyrë të përbashkët të gjithë, do me thonë një në mënyrë individuale, por në mënyrë të përbashkët. Atër, zotri Amiti, ne dim që ndoshta në rrethoja brenda objektit të shkollës, kujdesen arsimtarët, por edhe janë në dijen e prindërit, për siguri sa më të mirë të fëmijëve. Por, cili është plani operativ i policisë për sigurinë jashtë rrethojave të shkollës? Faleminderit për ftesën edhe referu dokumentarët që u prezantu edhe para falëzve këtu të ndërum, thanë një çështje shumë të rëndësishme, po ndërlidhe me ato se cilat janë obligimet e se cilit institucion. Edhe çdo shkollë apo lokacion i ndryshëm ku ka qarkullim nxënësve, të rive, qytetarëve, i ka specifikat dhe problematikat e veta, gjë që policia është e obligume edhe njëkohësisht reagon si pas mundësive, kapaciteteve që i ka si institucion dhe në çdo fillim vit shkollor që bëhet, policia përgatit një plan operativ që ne i themi edhe caktohen detyrat të thujse gjitha njësive për kase, përfshirë këtu njësin e trafikut, njësin e rendit të policet që patrullojnë, pastaj ne i kemi policet e sektoreve apo policet e komunitetit që bëjnë vizita dhe në shkolla. Mirë po të marë parasysh se në disa qendra ka shumë shkolla dhe kanë specifikat ose kanë problematikat e veta, policia nuk mund të arritë gjitha të njëjtën kohë kur kërkesat janë me të dhe nga una e personelit shkollor apo edhe qytetarëve të ndryshëm. Me gjitha ato, në basë raporteve dhe në basë punës që e përcjellim në basë raporteve dhe në teren kur dalim, e shumë që policia me maksimumin e kapaciteteve që i ka reagojnë në gjdo situatë, pavarësisht se në disa raste qytetarët mund me qenë të zhgënjym për shkak ndonjë vënëse me arsye dhe njëkohësisht problematika që ka secili problem në vetë. E pam në kronik, njëra nga nëna tregoi shqetësimin e saj dhe kërkoi në fakt që të ketë patrullim më të shpesh të policisë në shkolla pasi që dyndjet e mëdha ndërimi i orareve përshkaktojnë edhe probleme. Sa patrullon në mënyrë të rregullt me kapacitete kuptohet policia? Pikrisht. Edhe nëse nuk thirret për ndonjë urgjencë. Sigurisht. Normal, si unë përfaqësoj drejtorinë e policisë mbashkësi dhe parandalim, që me fokus i kemi gjitha veprimet që kanë të bëjnë në ndërgjegjësimin dhe parandalimin e dukurive të rrezikshme që janë për çështinë, përfshirë të çështja të rive apo shkollave. Edhe policia vazhdimisht monitoron i përcjell me patrull kamp në për shkolla apo rrugë ku ata e vlerësojnë se duhet të jenë patrullimi i tyre, pastaj kemi një bashkëpunim shumë mirë edhe me flas me dikastirin e Ministrisë Arsimit dhe Drejtoritë Komunale të Arsimit, ku edhe në tryeza për në takime që kemi post për bashkëta e kanë shprej publikisht këto që janë shumë të knaqe me punë që policia e afron pra institucioneve ty në ku ata punojnë. Me gjithat ne jemi të vedishëm që është sigurisht që është të pamundshme në është të reagojmë në gjdo kërkes, në gjdo minut kur ata qytetarët të kërkojmë për shkak se cilin një dhe nështë që ndonjëherë ka ndonjë vënesë apo ndonjë arsye për cilin mu dukë se direktorja përmendit, tha gjobitët, tha
pronori i automjetit dhe automjetit prap aty. Por nësë është prap njoftimi ose policia kur vjen prap do ta xhobes. Por një parim është i njohur, që për shembull çatë rrugë specifike, ai automjet nuk duhet me qëndru. Çdo shofer që parkon rrugën, automjetin pa rrugës ku është hyrje shkollës apo ndalja apo në vend ku është shënjuar që është ndaluar, janë të vetëdijshëm që i pret një gjob cilin ata duhet të paguajnë. Prandaj ne flasim përgjithësi situata e sigurisë në shkolla në bazë të hulumtimeve që është bërë edhe në vitet e mëhershme edhe nga konfeshtrimi i komunës apo edhe organizata për siguri dhe bashkëpunim evropian që është në Kosovë së Beja ka bërë një hulumtim dhe dalën që shqetësimet janë këto që u dokumentuan në dokumentar që prindërit e shohin rrezikun më të madh kur fëmijët vinë në shkollë dhe shkojnë nga shkolla, jo mëna për mëna objektit e shkollor. Për këtë shkak policia dhe i përcjell do thotë vendet me frekuentim më të shkollat ku kanë çarkullim më të madh dhe rrugë me rrezik potencial që të vizitojë dhe të patrullojë ato sipas nevojës. U përmendën nga ngatresat e orareve mes fëmijëve kur kushtimisht prindrit thanë që ndodhin edhe konflikte. Në raste të tilla, si duhet të veprohet në mënyrë më të mundshme, më të mirën? Në raste të tilla, ne jemi mësimdhënës, jemi për të gjithë fëmijët, për një shkollë gjithë përfshirëse. Ne duhet të është mirë që cila shkollë të ketë pedagog, psikolog dhe secilin rast ta trajtojmë. Ta trajtojmë rastin e jo fëmijën, jo të fuqizojmë sjelljet negative të fëmisë, po gjithsesi të bëjmë që secili fëmijë të ndihet i përfshirë në shkollë. Sa i përket çështjes së përcjelljes së fëmijëve, e cila ishte në videon që pa më parë, mendoj që aty luan rol edhe familja, luan rol edhe koha të cilën jetojnë, sepse fëmijët tani nuk janë socializuar si më parë, nga këndvështrimi pedagogjik nuk kanë miqësi shumë të largë që të shkojnë bashkë në shkollë dhe të kthehen bashkë siç kemi shkuar ne kur kemi qenë fëmijë. Këtu luan rol normal edhe trafiku i dendur, por gjithsesi prindërit janë pasigurt edhe duhet e pash një fëmijë në klasën e 6 ta përcjellin dhe ta kthejnë në shtëpi, edhe pse është një mosh kur duhet të kenë sigurinë që fëmia shkon vetë në shkollë. Mendoj që ka ndikuar shumë rrjetet sociale, ku fëmijët qëndrojnë shumë kohë në kompjuter, edhe nuk qëndrojnë lagje si ne që kemi qëndru më herët, nuk luajnë me shoqëri, edhe thjesht janë fëmijë të izoluar. Edhe ne si prindër nuk ju ngritim shkatësit dhe shprehit që ju duhen për jetë, dhe kjo është një mangësi shumë e madhe, se një fëmijë në klasën e 6 duhet vetë të shkojnë në shkollë dhe të kthehet, dhe thjesht edhe ne si prindër mos ju bartim pasigurinë tonë tek fëmijët, se kjo ndikon në të ardhmen të vetbesimit tyre. Hajtohem shumë me juve pasi që nga përvoja personale, që nga klasa 2-3 themi kemi shku vetë në shkollë pa përcjellje, ndërka që sot në klasën e 5 dhe 6 përcjellin ende. A mendoni që është pasiguria e prindit? Dhe pastaj kjo përcjellet edhe tek fëmia. Edhe tek fëmijët. Normal, kur është një largësi më të lartë po shkolla, normal që duhet të përcillet me makina, po autobus, apo si vendos prindi, po kur është shkolla afër, është në lagje, mendoj që fëmija i niveli 2 klasës 6 nuk mundet edhe vetë me shku në shkollë. Atëherë, Komuna Prishtinës ka hartuar një plan për vitin 2026, çka përfshin paka shumë kjo plan? Fillimisht vetëm të ndërlidhe me atë që ka e tha dhe majori, se është më rëndësi tek sot se komandantët e stacioneve kanë bashkërisht me drejtorinë për siguri dhe drejtorinë e arsimit kemi takime të rregullta me drejtorët e shkollave. Çdo komandant stacionit, Prishtina ka 3 stacione, Veriun, Jugun dhe Qendrën, dhe komandantët e stacioneve marrin takime të rregullta me drejtorët e shkollave, ku i diskutojnë bashkërisht problemet, sfidat dhe kërkesat që kemë në... Ishte para disa dite që kemi pas takim në shkollën e Mindroku me gjithë drejtorët e shkollave fillore dhe të mesme dhe institucioneve parashkollore që mbulon stacioni i Veriut, dhe aty kemi diskutu të gjitha problemet dhe ne marrim shkresa zyrtare, marrim kërkesat që vinë nga gjitha shkollat dhe mundohemi që bashkërisht
t'i zgjedhim kërkesat e tyre. Atë çka dësh sa i përket planit, plani është hartuar, domethënë ka qenë bazë, është hartuar në vitin 2023, është 2023-2026 dhe në vete përmban objektivat kryesore që kanë rritjen e sigurisë të fëmijëve, jo vetëm për brenda, por edhe jashtë hapësirave të shkollës. Ne pam edhe këtu edhe shumica shkollave në kryeqytet, në problematikë që kanë është edhe lokalet që gjendet përreth hapësirave të shkollës. Aty është edhe përgjegjësia e institucioneve të kryeqytetit, pra me inspekcion që të bëjmë monitorimin dhe të bëjmë verifikimin e atyre gjërave që shiten përreth institucioneve shkollore që janë të ndaluara. Me lezë, ne këtë punë e bëjmë në mënyrë ditore, të them, por ndoshta nuk e arrim edhe ne të bëjmë atë që është më mira për atë arsye ne kemi hartuar këtë program dhe pika kryesore është hartimi i strategjisë për sigurinë në shkolla. Për shkollat e kryeqytetit, grupi punues është krijuar nga DKO-et, me thënë drejtëria e arsimit, drejtëria e sigurisë, policia e Kosovës, ku janë përfaqësues komandantët e gjithë stacioneve të kryeqytetit, është këshilli i prindve, këshilli i nxënësve, psikolog, sociolog të shkollave të kryeqytetit dhe brenda këtij muaji strategjia do të jetë e gatshme, do të ndohet për debat publik, të marrim mendimin edhe të ekspertëve dhe kjo strategji do të kemi edhe ekspert ndërkombëtar nga OSBE-ja, UNDP-ja, do kemi ftuar edhe kolegët nga KFOR-i të na dhajnë çdo kush mendimin e tyre dhe përvojat e tyre se çka duhet të ndryshohet në aspektin e sigurisë jo vetëm fizike. Shikoni, ne kemi në me hunimtimin që kemi bërë, vlerësimin që kemi bërë, kemi gjetur se një pjesë e madhe të shkollave nuk kanë as shkolla emergjente. Nuk kanë dalje emergjente, nuk kanë plane për evakuim emergjent. Ka dhënë fati që ne nuk kemi pas probleme të theksuara si kanë pas shtetet e bashkuara të Amerikës, sulmet edhe apo që kanë ndodhur në institucione shkollore. Vitin e kaluar në shtetin Qin, në shtetin tonë verior, fqin, një fëmijë i shkollës fillore ka vrarë disa fëmijë dhe ka qenë një rast jashtëzakonisht shumë i rëndë, pa dashur që të bëj një panik apo pa dashur që të shtoj frikën të qytetarë, por ne kemi pasur edhe raste që janë parandaluar nga policia Kosovës bashkëpunim me drejtorinë time dhe me drejtorinë arsimit në dy shkolla, tri shkolla kemi pasur raste të tilla që fëmijët prapë që kanë rrap prej e rrjeteve sociale, që kanë fillu, dhe më thonë se është e theksume, duhet jemi edhe autokritik në këtë aspekt, problemi bullizimit e ekziston në shkollat tona. Nuk guzojmë asë se të mbyllim sytë, problemi bullizimit e ekziston në shkollat tona dhe ne duhet të luftojmë këtë dukuri. Problemi i përdorimit narkotikëve në shkollat tona ekziston. Nuk duhet të mbyllim sytë rasoj, duhet të luftojmë këto bashkarisht. Ai trekën që artë, prender mësues, mësimdhënës, shkollë dhe fëmijë duhet të riaktivizohet, duhet të forcohet në mënyrë që të kemi një bashkëpunim sa më të mirë. Një problem që kemi hasë ne më herët, që po mëtojmë të kalojmë me këto takimet e përbashkëta që kemi me drejtorët e shkollave, është që kemi pasur më herët se drejtorët e shkollave kanë mbushur raste. Nëse ka ndodhur një rast në institucion shkollor, e kanë mbajt vetëm në institucion shkollor që mos të rrezikohet apo mos prishet imazhi dhe reputacioni i shkollës. Asesi nuk guxon të ndodhë kjo. Nëse ndodhë një problem, një grindje, pa marrë parasysh sa ndoshta në pak të parë duket e vogël, duhet të informohet institucionet të sigurisë, duhet të informohet policia, duhet të informohet DKA-ja, duhet të informohet Drejtoria për Siguri dhe Emergjenca në mënyrë që ne të parandalojmë konfliktet më të mëdha, se shumica konfliktet që po fillojnë në rrjetet sociale dhe po barta në jetën reale. Pra, edhe me këtë rast i sugjeroj të gjithë drejtoreve, jo vetëm të kryeqytetit, po të gjithë drejtoreve të institucioneve shkollore në Kosovë që mos t'i mbajnë dhe mos t'i mshefin rastet në institucionet e tyre, po t'i ndajnë, të punojnë bashkarisht me përgjegjësit në mënyrë të parandalojmë ndonjë tragjedime të mëdha. Në fakt po, është edhe në media janë raportuar shumë raste për të përleshjeve fizike edhe brenda, por edhe jashtë rrethojave kur diskutuam për sigurinë jashtë rrethojave, po kur thirret policia në këto raste të intervenimit, si shkon kjo procedurë, si zgjidhet në mënyra më e mirë e mundshme? Në fakt, rasti për rasti dhe mund të dalloj, mirë po kemi për obligim, sigur e përmenda më herët që policia ka për obligim bëj vizita në koordinimit drejtorit e arsimit, drejtorit komunale të arsimit në për shkolla, ku konsideruan me rreziqe potenciale për dukuri negative të përgjithshme që i përmendi edhe drejtori i çështjeve të sigurisë në kryeqytet. Atëherë
Si polici, ne, în momentul în care morim informațiunin që ka ndodhur një incident ose një rrahje apo çfarë do qoftë, e kemi për obligim të shkojmë në vendin e ngjarjes, mirëmi me ata nxënës, me drejtor ose kujdestar kushdo që ka ftu, dhe normalisht janë procedura që duhet të aplikohen pastaj çështja e eventualisht intervistimit apo marrjes masave adekuate në proporcion me veprën që kanë mujtë me kryu ata, shkon në koordinim me qendrën punë sociale, me prokurorin për të mitur apo edhe me institucionet tjera që informimet duhet të trajtojnë atë rast. Por rëndësishme për neve është që në momentin që mirret informata, shkohet në ngjarjes të ndërpritet incidenti, rrahja apo eventualisht ndonjë shitblerje apo çfarë do qofte substanca narkotike që kishte me rrezikuar të tjerë. Në plan e komunës, në fakt, në Mosgaboj, ndër të tjera është cik që do të ketë edhe një polic që do të jetë në fakt permanent në ambientet e shkollave. Si e shini këtë? Për këtë temë ka pas diskutime për edhe kundër. Pse? E përmenda më herët në hulumtime ka dalë që prindrit, po edhe disa arsimtar kanë kërku që prezenca e policisë të jetë më e madhe të shkollat. Po në tryeza, po takime që ne organizojmë të regull ta me qytetarë, me këshillprindve, me të tjerë, thonë që nuk ka nevojë më dok policia të shkollat, se është institucione shkollore, gjë që ne jemi shumë të kënaqur mos të kemi nevojë të jemi atë. Por nevojat janë tilla që ne ndonjëherë duhet që krahas bindjeve ne të veprojmë konform nevojave të sigurisë të vendit. Këtë rast policia del edhe me rroba civile, në ato shkolla ku e vlerësojnë që kanë nevojë të patrullojnë, komunikojnë me drejtor apo zyrtar të caktuar të asaj shkolle për çfarë do mase që ata konsiderojnë që kanë nevojë me ose me trajtu. Çështja e adresimit ose problemet që mund me pas institucionet shkollore, se ndoshta po parafrazohet shpesh kjo fjalë, por që ka nevojë të praktikohet, jo vetëm të shqiptohet si fjalë, çështja e koordinimit në mes institucioneve të ndryshme, përfshirë policinë që të adresohen herët ose që në fillet e para në indice, si ko që i përmene çështjet e kërcënimeve apo të bindjeve të nxënësve pej këtyne portaleve apo edhe aplikacioneve të ndryshme që i përdorin, edhe ndikojnë më sjellja e tyne, agresiviteti tyne që mbushet prapa rrjeteve sociale apo komunikimeve, çfarëdo udhëzimi që mund ta kenë, ta shfaqen në teren. Prandaj duhet që edhe si prind, se edhe vetë janë prind, si kujdestar klase, zyrtar kujdestar që rrinë të shkollë, policit, gjithë të bashkërëndojnë, bashkëveprojnë, pa e pritë punën e tjetët me drejtu gishtin se kjo nuk e kryi të punën si duhet ose aj, po ta kryi punën e vetë, aj që e ka për obligim, ta kryi njën që mund edhe që i ka ato kapacitete ligjore edhe teknike. Kështu që kjo është. Nëse lejohet me respekt kërkëndjes, vetëm ndeshta të ndërlidhen me atë çka tha dhe majori. I ekzistojnë të them dy shkolla të menduarit sa i përket prezencës dhe apo pranisë së policisë me të uniformuar në shkolla. Mendimi i parë është që mos të kemi policë në shkolla për shkak të frigës, për shkak të ndjenjës, por duhet të kemi parasysh se kjo është polici e Kosovës, është polici e popullit, është polici e këtij vendi. Dhe ngritja e bashkëpunimit me policinë, edhe nëpërmjet trajnimeve, nëpërmjet ligjëratave që policia e Kosovës i bën nëpër institucione, e ngrit bashkëpunimin, e ngrit vetbesimin, po edhe ngrit edhe besimin e fëmijëve ndaj institucioneve që në të nesërmen të raportojnë raste të ndryshme. Pra, duhet kemi parasysh që disa shkolla në kryeqytet i kemi vrejt që disa shkolla kanë angazhuar të sigurin privat, që ne dëshirojmë që të në mënyrë të këtoj strategjie të bëjmë një standardizim, të pyesim prindrit, fëmijët dhe të gjithë, sa duhet të ketë sigurim privat në për institucione, apo si duhet rregullohet kjo çështje. Kemi parasysh një gjë. Kompanitë private të sigurisë që janë në Kosovë, që operojnë në Kosovë, nuk janë të licencuara për këtë veprimtari, nuk janë të trajnuara për më shumë. Nuk kanë njohuri se si të sillen me këtë problematikë me fëmijë. Nuk është njësoj që ta kesh një trajnim për siguri fizik që ta rrush një objekt, apo se si të sillesh me fëmijët, me adoleshentët, kur ata përballen me një problematikë.
larg qoftë nëse kemi ndonjë probleme të madh dhe roja fizike e dëmton apo bën diçka, ai bie ndesh me ligjin dhe mund të dënohet për arsye se nuk është i certifikuar për të kryer këtë veprimtari. Kompanitë private të sigurisë në Kosovë janë të licencuar vetëm për dy gjëra, për rujtjen e objekteve dhe për rujtjen e personave të rëndësishme veçantë dhe transportin e parave. Nuk kanë licencë apo nuk kanë trajnim, domethënë për sigurinë e fëmijëve tonë duhet të jesh i certifikuar, i licencuar, të krysh trajnim specifik, për arsye se nuk ka të bëjë vetëm me siguri fizike, ka të bëjë me sigurinë mentale, me sigurinë emocionale të fëmijëve. Këtë duhet kemi parasysh. Nuk është vetëm siguria të del dikush dhe të ruaj fëmijët, por është pak më komplekse. Pra na me këtë strategji që duhet diskutojmë edhe me prind, edhe me psikolog, me sociolog, me nxënës, edhe me ekspertë sigurisë bashkarisht me kolegë, me ish-kolegët e mi, do të shikojmë në mënyrë uniforme të standardizuar sa duhet ketë dhe çfarë lloj sigurie fizike duhet të ekzistojnë në shkollat e kryqëzit, e pse jo që ky shembull dhe kjo praktikë mirët edhe për pjesë tjera të Kosovës. Pikrisht këtë desha të ndalem edhe te siguria jo fizike, përmend më herët nga ju edhe bullizimi. Si duhet veprohen këto raste apo cili zinxhir është më i rëndësishëm? Unë deshta të ndërlidh nga pak në temën paraprake me bashkëfolësi. Unë si pedagoge jam kundër sigurimit në shkollë. Është më mirë të vetëdijsojmë fëmijët sesa të sanojmë sjelljet e tyre. Kështu që është shumë më mirë të kemi pedagog dhe psikolog në shkollë, të cilët merren me fëmijët, të cilët ju dëgjojnë fjalën e fëmijëve. Bashkëfolësi e cekë që fëmijët, sidomos të atë niveli 2 të klasës 6, non, edhe pse adoleshenca po fillon prej klasës 3, kanë ndryshime, ndryshime hormonale, ndryshime në sjelljet e tyre, edhe shpeshherë nuk janë të aftë i menaxhojnë sjelljet e tyre, edhe nuk di sa është në gjendje një, si që cekë më herët, një punëtori sigurimi të di të sillet me ta. Po shumë më mirë të kemi psikologë dhe pedagogë në shkollë, të cilët do të dëgjojnë fjalën, do të jenë urlidhsen mes të familjeve edhe mes të fëmijëve, sepse shpeshherë prezenca e familjes tek fëmijët është e vogël në ditët e sotme. Unë punoj mbi 20 vite në arsim dhe e shoh prej gjeneratës në gjeneratë fëmijët shumë pak kalojnë kohë me familje. Gjo që i bën ata të jenë pasigur, gjo që i bën ata të mos din të cilën momentet caktuara, nuk fillon, do më thonë, mësimi me hyrje në shkollë dhe me dalje prej shkollës për fëmijën, po fëmija duhet gjithherë edhe të mësoj nga modelet e bukur të mira që i ka familje, modelet e mira që ishen rrugë, që ishen rrjete në media dhe në çdo vend. Kështu që unë jam pro mendimit të kemi psikolog, pedagog në shkollë, ne figurën e policit e kemi figurë të shajtë në shkollat tona, fillojmë prej klasës parashkollore, kur i identifikojmë njerëz të besueshëm të cilët duhet të drejtohen fëmijët, me njëherë thonë ndihmësi mjekut, polici, mësusi, dhe më thonë është një figurë të cilës duhet t'i besojmë, po jo të krijojmë dhunë, dhe më thonë, këtë sigurim, këtë dhunë, sepse dhuna është disiplina përkohshme. Ne duhet punojmë që ata t'i vendisojmë edhe të qashtja ne si qyperi drejtorit edhe gjithë t'i paraqesim rastet në polici, sepse jemi të vetëdijshëm që ka diskrepancë të rasteve që janë paraqitura në polici dhe rasteve që ndodhin në shkollë. Edhe gjithherë këto na kthehen bumerang neve punëtorve që punëtorëve të shkollës, sepse nëse ne mundohem me mbyll një konflikt, ai do më thonë veç rritë edhe bëhet më i madh. Duhet punojmë me fëmijët për bullizim, për qarësin e ngacmimit, jam i thtare e fjales ngacmim, dhe më thonë për ngacmim për të në shkolla, duhet me ndojmë shumë aktivitetet për fëmijët, sepse aktivitetet fizike, aktivitetet jashtëkurrikulare, janë ato që i bëjnë fëmijët të jenë më të angazhuar, dhe thjesht i largojnë nga mendimet negative. Duhet thashti trajtojmë situatat e fëmijëve. Fëmijët janë të fundit tek të cilët duhet të drejtojmë gishtin. Së pari jemi ne, shkolla, bashkë me familje, pastaj fëmijët. Nuk duhet të ndohem, duhet të punojmë me gjithë fëmijët. Ne gjithherë po edhe me kornizën e kurrikulës rreth Kosovës, po themi që duhet të punojmë si më dhënje diferencuar për secilin fëmijë,
Do me thonë, për se cilët fëmijë duhet t'i gjejmë mënyrën adekuate të qasjes, mësimdhënjes, që ata t'jenë pjesë e mësimit të shkollat tona. Në të gjitha këto pikpyetje shqetësime, e roli kujt sipas jush është më i vështirë në këtë zinxhirin që e përmendëm? Se cili rol është vështirë të punohet mirë. Do me thonë, është përgjegjësia më e madhe? Përgjegjësia na bie të gjithëve. Të fundit janë fëmijët. Po, patjetër. Së pari familjes, thash familja është qeliza parë në cilën fëmijët duhet të edukohen, duhet të përcillen nga prindërit. Thuhet në një ulumtim të fundit që fëmijët që hanë 5 darka bashkë me familjen, fëmijët suksesshëm në jetë. Sepse gjatë kohës ushqimit ata diskutojnë me familje, trajtojnë çështjet, çka ju ka ndodhur në shkollë, nuk është pyetje si kalove në shkollë, mirë keq, po duhet të ndalemi me fëmijët, bisedojmë, të nxjerrim ka fëmijë që janë më të mbyllur, sidomos fëmijët cilët kalojnë histori bullizimi në shkollë, janë më të mbyllur, ne si prindër duhet të punojmë me ta, t'i dëgjojmë fjalën, t'i lejojmë, t'i bëjmë pyetje të vazhdueshme, edhe në bashkëpunim me shkollën, gjithsesi mundohemi që ata të vazhdojnë një shkollim të sigurt. Përpos shqetësimeve që u përmendën, shqetësime tjera nga mësimdhënësit, por edhe nga prindët janë edhe përdorimi i narkotikëve, po edhe posedimi i armëve. Si bëhet në këto raste, si është zgjidhja më e mirë që të evitohen, apo edhe të detektohen këto raste? Në që se... Po, njerë majorin të kësim. Ska problem. E përmendën që unë përre në drejtorin për parandalim. Përmendën e drejtori Lulli që masat parandaluse janë më të mira, më pak të kushtueshme edhe më të dobishme. Po në raste bëhet. Isha duke... Duhet sqaru, si policinë në bashkësi kemi temat që ligjerojmë në shkolla në koordinim me drejtorët shkollave. Edhe ju tregojmë masat parandaluse, pasojat ligjore, shëndetësore, për ato për cilat policia është kompetent me i tregu. Normalisht në shkolla ligjeratat kemë dëshirë të realizojmë prezencin e pedagogët, psikologët, apo kujdestari i klasës, apo kushdo që dëshërën të jetë prezent në këto ligjerata dhe isha duke pa para se me orën emision që dikun në 6 mujurin e par si pas planit më nivel vendi për flas, janë dikun cindra shkolla që në mëjtë ligjerata me 10 ramira në zansë që kanë marë pjesë në këto ligjerata jo vetëm për droga, po për gjitha dukurit që identifikohen pësi probleme këto përfshirë edhe gjejtjen e armëve të ftofta apo dhe armëve të zjarët në raste specifike. Për Kurreshtin unë kam marrë veç me i pa se si që ndërën puna dhe pse këto statistika nuk është dashtë me shqetsu njerëzit, tu i kam ligjeratët që janë majtë, do të thotë, nivel vendi, për tema specifike të narkotikët për shamën, janë 106 shkolla me 4833 nxënës që kanë marrë pjesë. Dhe të tëtë, si pas raporteve që dërguen nga una e policisë. Dërsa se e përket vitit, këti viti, dhe në shtator, posedimi i armëve të leta, apo armëve të ftofta, ju të leta, është dhe tëtë në shkolla janë 51 raste që policia ka hasë. Gjatë kontroleve, parandaluse, apo thirjeve, kur ka posë nga una e institucionëve shkollore. Njëkosisht edhe të qështja e posedimit të lëndëve narkotike, vetëm dhe risa të gjej, nuk ka pasë, thotë, në këtë periud, është zero, në është mirë që s'ka pasë, do të cej për këtë sigurisë shkolla në perimetrin rrëdhë shkollave. Po, detektimi po besoj nuk mjaftonë, qëfar bëhet kur gjindën këto, si veprohet? Në momentin që gjindën është njësit janë njësit speciale, hetuese, që i trajtojnë substancët narkotike. I kanë edhe laboratorët fëshorë, mjetët... Po me nëzënë, se te kemi të lashë më shumë që a ndodhë me ta. Puna kryesore e policisë është që të parandaluen që ata të kenë qasjen në këto substancët. Të pjesa e time nuk du të flasë, përshkak se nuk jam edhe kompetent, mirë po e di që ata e për cilin një rjet njerëzve që miren me shitblerjen dhe furnizimin e njerëzve. Dërsa të përdoruësit, ka një metod tjetër cilët ata i referojnë të institucionet gjithse, të përfshirë qëndër punë sociale apo edhe në institucion
si organizatë ndryshme që i trajtojnë personat që janë, kanë fillu me përdur substancët për të u largu për të marë trajtime adekuate, por që si policie kemi për obligim të reaguim, të marëm ato substanca, t'i adresujmë konform procedura që janë para pa me procedura operative, po edhe ligjore që ato trajtojnë në njërën e më të mirë të mashme. Atër, e dim që në shumica shkollave janë pajisur me kamerat të sigurisë. Ato kapin ambientet e shkollës, po jo dhe ato për rrethe cilat mund të jenë shaktar për shumë konflikte. Si është mënyra më e mirë në këto raste? Shikoni, edhe këtu ka gjithësuar një debat, për thamë edhe debat edhe në përgjithësi se sa përket përdorimit të kamerave në institucionet shkollore. Kamerat si tila janë mjet shumë i mirë i parandalimit, të them, i veprimeve negative që mund ndodhen në hapësirat e shkollës, por edhe në zbulimin e rasteve që mund të ndodhen në institucionet shkollore dhe në institucionet dhe përrreth institucioneve shkollore. Shumica, të them, mbi 95% të institucioneve shkollore në kryqëzet janë të pajisura me kamera dhe ne bëjmë mbikëqyrjen, por duke pas për bazë ligjin mbi privatësinë, i cili e garanton privatësinë dhe identitetin e çdo shtetari e posaçërisht fëmijëve duke ditur se ata janë të mitur. Pra, edhe monitorimi, rujtja duhet të jetë konform ligjit dhe konform normave ligjore që ekzistojnë në Republikën e Kosovës. Ne vetëm jemi në fazën e parë të përfundimit të vendosjes së kamerave në kryeqytet. Pra, është vendos faza e parë është përfunduar dhe faza e dytë dhe tretë përkon me planin tonë që edhe kamerat që janë në institucionet shkollore të ndërlidhen me këtë sistemin e përgjithshëm të sigurisë në kryeqytet, duhet vendosen kamerat sigurisë mbi 200 lokacione në kryeqytet, deri tani janë vendosur në 8 lokacione. Pra kemi shkuar sipas planit operativ që kemi përgatitur me policinë e Kosovës në bazë të vlerësimit të rrezikshmërisë, në hyrje-daljet kryesore të kryeqytetit, në udhkryqet kryesore, në sheshet kryesore dhe në rrugët, në pjesët kryesore ku në bazë të vlerësimit të rrezikshmërisë është vendosen kamera. Faza e dytë do të fillojë vitin tjetër, 2025 dhe 2026 dhe do të vendosen në pikat kryesore dhe posaçërisht do të kemi kujdes të veçantë që të vendosen në afërsi të shkollave. Do të thonë, kjo është faza e dytë, do të vendosen në afërsi të shkollave dhe do të ndërlidhen me sistemin e ekzistuar për brenda shkollave. Dhe kjo është një, të them, edhe një ekstra mas e sigurisë, por jo vetëm. Prapë duhet kthehem diçka. Siguria si koncept nuk ka të bëjë vetëm me sigurinë fizike. Ne dëshirojmë se të kemi siguri humane, sigurinë e njeriut, sigurinë humane, sigurinë emocionale, atë çka thaa edhe kolega me të drejtë. Siguria fizike nuk ka të bëjë vetëm me se sa, siguria si koncept është se sa ne realisht e ndjejmë veten të sigurt në shkollë, në institucionet ku punojmë, në autobus derisa shkojmë punë, këtë këtë do të bëjmë me siguri. Çdo gjë që prekim ne, ka të bëjë me siguri. Pra masa që ne do të ndërmarrim si kryeqytet, bashkëpunim me drejtori tjera. Pra nëse vendoset ndriçim më i mirë në një afërsi të shkollës, rritet siguria. Nëse rregullohet një rrugë, rritet siguria. Nëse rregullohet trotuari i rrugës, rritet siguria nxënësve dhe kalimtarëve të tjerë. Pra, domethënë çdo masë ndërmirret ndërlidhet me atë konceptin e rritjes së sigurisë. Në të ardhmen dëshirojmë që të kemi edhe ekipe të sigurisë nëpër shkolla, të cilat përbëhen nga profesorët, nga nxënësit, nga pedagogët, nga psikologët. Një gjë që kam qenë gjithmonë i thtar, edhe asoj sa kam qenë edhe në nivelin qendror, rritja e numrit të psikologëve. Patjetër duhet të rritet numri i psikologëve nëpër shkolla. Kem shkolla që kem psikolog që mbulon 2 apo 3 shkolla në kryeqytet, apo më shumë. Pra duhet çdo shkollë që ta ketë psikologun e vet, apo edhe pedagogun, nëse varet tash prej se si, po psikologu, pedagogu dhe punëtorët, janë ata është, të them, vija e parë e mbrojtjes. Kur vihet puna deri te policia, deri te institucionet e tjera të lizbatues, atëherë për fat keq mund të them se kemi dështuar. Ne si shoqëri, do të thonë ne duhet kemi parasysh që institucionet shkollore, punëtorët arsimor, prindërit, psikologët janë ajo vija e parë e mbrojtjes të fëmijëve. Jo të përballen gjithmonë fëmijët me masa ndëshkuese. Atë, do të thonë, duhet të ikim çdo herë. Për atë arsye është shumë e rëndësishme që kjo të rritet bashkëpunimi ndërmjet prindëve me të drejtë, e thanë edhe kolegët që
për fat keq ne kemi shumë më shumë më pak interesim të prindve sa i përket për shkak dinamikës punës, për shkak gjitha këto që nuk shtan nuk janë arsyetim dhe besoj që nuk janë arsyetim, por fëmijët janë shumë edhe më shumë të pasigurt në rrethin dhe në ambientin ku ata frekuentojnë apo jetojnë dhe mësojnë. Pra, unë jam i mendimit plotësisht që masat kryesore që ndërmiren, mos klasin për aspektet e sigurisë, infrastrukturë dhe fizike të shkollave, pra ne do të vendosim vetëm jemi në fazën përfundimtare të vendosjes së shkollave emergjente në 6 shkolla të qytetit, rritjes të rrethojave, atyre aspekteve që por për brenda institucionit, psikologët, sociologët, pedagogët, trupi arsimor që punon në institucione, fëmijët vet të organizohen, të rritet komunikimi, të krijohen ekipe për zgjedhjen e konflikteve, në zgjedhjen e konflikteve për brenda institucioneve. Si mediimi ndërmjet apo ndërmjetësimi, domethënë është ndërmjetësim, kjo është edhe para pomë edhe me strategji të tjera nivelit qendror, ndërmjetësimi ndërmjet palëve që fëmijët të ndihen më të sigurt dhe të jenë më të sigurt sa i përket mos të vijë deri te ajo, se në atë moment që kur vije deri se bëhet një problem edhe atëherë institucionet lizbatuese si policia, si drejtoritë e ndryshme, si institucionet tjera, atëherë mendoj, është mendimi im personal, që ndoshta edhe ne si shoqëri kemi dështu kur vi deri te ajo. Atëherë krejt në fund, dua ta marr një mendim tuaj se sa është e rëndësishme që nxënësit të njihen, të ndjen të lirshëm, të bisedojnë për një problem me prindin, por edhe me arsimtarin, në mënyrë që krejt këto shqetësime, ndoshta edhe të evitohen ose në raste tjera të zvogëlohen. Për t'i mos mbet pang një punës që kemi bo me Ministrinë e Arsimit për shumë vite, një grupi ekspertëve kemi fut tema që lidhen me edukimin seksual gjithëpërfshirës, ku hynë temat e miqësisë, konflikteve, temat e mbrojtjes sigurisë nga abuzimet, temat të ndryshme të cilat i bëjnë fëmijët që të bëjnë jetë sigurt me tutje. Këto tema i kemi fut prej klasës parë, parashkollore deri te përgatitore deri te klasa 12. Në 13 programe të lëndore të fusha shkencave, shoqëria dhe mjedisi dhe edukatë fizike, sportet dhe shëndeti. Do me thonë, unë me një fjalë veç kisha dashur me i lutë kolegë psimdhas që të mos i te kalojnë këto tema, të i trajtojnë se fëmijët nuk vinë në shkollë vetëm për me u arsimu, për vinë edhe për me u eduku, me u emancipu, sidomos nivelin e parë duhet t'i japim një rëndësi të veçantë, gjendjes emocionale fëmijëve, gjithsesi që këto tema i bëjnë ata më të sigurt në një jetë, në veprimet e tyre të më të tjeshme, i bëjnë më të sigurt thjesht një fëmijë nëse prej klasës përgatitore e fillon me i ditë personat të cilët duhet më drejtu kur është i pasigurt, e din gjendjen e pasigurisë, e din situatat kur mundet me qenë prej abuzimeve, atëherë ai mundet në klasën e 6 lirisht më shku vetëm edhe në shkollë edhe me u kthy. Sa i përket lirisë komunikimit me prindër, ajo gjithsesi është e nevojshme. Po, fatkeqësisht në gjetjet e dy hulumtimeve që kemi bërë si grupi ekspertëve nga moshti dhe UNFPA-ja, kemi gjetë që prindërit thjesht shumë temave ju ikin, sidomos temave të ndërrimeve që pësojnë fëmijët gjatë fazës së pubertetit, sepse në kohën tonë, prindërit tonë, shumë pak kanë folë me ne, edhe endes kanë dalë prej asaj formës që nëse flasim me fëmijët, atëherë fëmijët do të kenë tendencë thjesht t'i provojnë ato gjana, shumë gjana jo të mira. Po ulumtinë me tregojnë që sa më shumë të flasim me fëmijët, ata do t'jenë më të sigurt, edhe thjesht do t'jenë të vetëdijshëm për hapat që do të marri në jetën e tyre. Kështu që një fëmijë i cili flet lirshëm me prindin në shtëpi, edhe flet lirshëm në shkollë, shprehet me psikologun, me pedagogun, ai nuk ka sekrete. Edhe një fëmijë i cili ndihet mirë me vetveten, ai kur nuk mundet me qenë abuzues. Kështu që i kisha lutë gjithë prindërit, mësimdhënësit, t'i trajtojnë këto tema, t'i lirojnë fëmijët, thjesht t'ju dëgjojnë fjallën e fëmijëve. Ju falenderoj shumë për kohën dhe që ishit pjesë e emisionit Porta.
Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë edicion të emisionit Porta. Ju falenderoj që zgjodhët transmetuesin publik për ta kaluar pas ditën e së dielës tuaj. Deri në takimin e radhës, mirëmbetje.